trafik të tjera. Do të flasim pikërisht mbi atë që po ndodh në Partinë Demokratike me të rejat më të fundit. Tashmë zgjedhur kryetari i saj në krye të Partisë Demokratike zyrtare do të jetë zoti Luizim Basha. Për të folur mbi këtë, kam në studio zonjën Mirela Karabina, antare e Këshillit Kombëtar. Zonja Karabina, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Do të pyesja, si shkoi gara në tërësi? Jeni të kënaqur me pjesëmarrjen e demokratëve në këtë garë? Gara shkoi, domethënë, i gjithë procesi shkoi shumë mirë. Nuk jemi në kushte normale, jemi në kushte anormale, sepse edhe përgjatë kësaj periudhe të këtij procesi ne kemi sigurisht përsëri një mosdakordsi të brendshme brenda partisë. Që e ka vështirësuar pa diskutim. O, si ka ndikuar kjo? Besoj që ka ndikuar, por një pjesë e antarësisë ndoshta edhe ka hezituar që të votojë. Sepse shikon prap paqartësi. Kjo është dëmi që është bërë gjatë kësaj periudhe. Sa prisnin që të votonin dhe sa kanë votuar? Në fakt, afërsisht, zoti Gjana e dha një shifër të një antarësie që do të ishte në votim, në zgjedhje dhe mendoj dhe besoj që kjo të jetë një antarësi dhe është një antarësi reale, sigurisht pas antarësia? Është 25.000 tashmë? Besoj, jemi në këto shifra. Mendoj që është një shifër e konsiderueshme. Ndërkohë në zgjedhje morën pjesë gjithsej rreth 16.000 apo 18.000. Si e shpjegoni diferencën mos pjesëmarrjen e tyre? Tash, ne kemi kontaktuar për gjatë kësaj periudhe, midis periudhe shkurtër, të gjithë kryetarët e degëve, apo dhe ne të gjithë kemi qenë në terren dhe jemi marrë me listat e antarësisë. Në fakt një punë që duhet ishte bërë për gjatë këtyre dy viteve nga drejtuesit e Partisë Demokratike, duhet ta kishim bërë këtë gjë, në kushte të vështira, po ne duhet ta dinim se po shkonim drejt një procesi zgjedhor, po shkonim drejt zgjedhjeve vendore. Dhe ne duhet ta kishim gati një antarësi. Ne nuk e patëm këtë gjë, kështu që për një periudhë të shkurtër ne u munduam të shikojmë antarët të cilët të deklaruar tani kanë kaluar në një formacion tjetër. Dhe pa diskutim që kushdo që ka dashur ditën e djeshme të vi dhe të votoj, nuk është penguar pra. Dhe ata të cilët mund t'jen lukundur dhe mund t'jen tërhequr. Pra po thoni edhe ata që janë nga grumbi i ri themelimit? Po, antarë që janë atje në struktura. Ne kemi komunikuar, shumë mirë kemi komunikuar, ne jemi përgjigjur që nuk janë dakord në këtë proces dhe nuk do vinë, dhe të tjerë të cilët dhe kanë ardhur, që deri më tani kanë qenë në pështetës të ri themelimit. Me gjitha të, mendoj që pjesëmarrja ka qenë me një numër të konsiderueshëm. Antarësh të Partisë Demokratike nuk jemi në kushte normale, për një periudhë të shkurtër, ne arritëm të evidentojmë antarësinë dhe kjo antarësi, sigurisht ne do kërkojmë që kjo antarësi të rritet dhe të zgjerohet. Qartë. Ju thatë pak më parë, edhe antarët e grupit të rithemelimit kanë marrë pjesë në këto votime. Mendoj që kanë marrë, Qartë. Jo, doja do të pyesja, si ka mundësi nga 75.000 në 25.000, çfarë ka ndodhur konkretisht? Fatkeqësisht, ne karakterizohemi nga një kulturë e fiktivitetit. Fiktive notat në shkolla, në universitete, fiktive shifrash. Pra ne na është bërë në normë kjo tani, që ne japim shifra si pas interesit. Nuk e di nëse ka qenë 75.000 numri i antarëve të Partisë Demokratike. E marrim që ka qenë. Kush është bërë numërimi i fundit? Nga kush? Bazuar në zgjedhjet e 2021-shit. Tani, kjo antarësi, unë nuk e di kur ka qenë ajo rifrekskimi i fundit i saj. Besoj që ka, nuk është thjesht këtë zgjedhje të 2021-shit. Dhe kjo antarësi sigurisht ka lëvizur, sepse ka njerëz që janë larguar jashtë vendit, ka njerëz që kanë ikur në formacione tjera politike, ka njerëz të cilët janë tërhequr. Nuk do të thotë që tani në këtë antarësi kemi njerëz që paska ikur ke rithemelimi dhe tjetra që jo. Nuk e besoj këtë, sepse nuk e besoj dot, sepse njerëzit nuk kanë ikur të gjithë atje, po janë larguar dhe të tjerë. Dhe kjo tregon një mungesë që ka pasur në mënyrën e organizimit të Partisë Demokratike, por aq sa ne nuk kemi pasur një database të qartë, të saktë antarësisë. Numër fiktiv 75.000. Besoj që po. Sa është numri real, sa ka qenë numri real, sa janë larguar te grupi i rithemelimit? Nëse do bëjmë një matematikë thjesht. Këtë nuk mund ta them tani, nuk di ta them, po nuk e besoj që ka qenë 75.000, pastaj të trashëguar në fakt nga një kulturë komuniste, ne gjithmonë flasim për
shumicën, për bazën, për masat. Në fakt, zhvillimi nuk vjen kështu. Edhe Partia Demokratike, ne jemi një vënd si Shqipria, sa milion banorë ne jemi këtu. Pse duhet kemi në një antarësi kaq të madhe? Pra ndaj dhe ndoshta është fiktive ajo, për të treguar që e fuqishme dhe vendos numra fiktiv dhe del një parti shumë e madhe. Nëse janë numra reale, është fuqi, sigurisht. Po, nuk janë pra reale. Dhe ti del një parti shumë e madhe, se një parti në Mbretërinë e Bashkuar, ku popullësia është shumë fish më e madhe se ne, apo dhe në Itali. Pra nuk ka sens. Ajo që ka rëndësi është që ne të arrisim partin, antarësim pa diskutim, por më e rëndësishme pastaj është ajo që ne do të fitojmë nga qytetarët, dhe vota, ne do të drejtojmë qytetarët për votën. Dhe në mundësin për të qeverisur, Partisë Demokratike nuk do të japi numri antarësis. Numri antarësis do të bëjë punën e ti, por do të japim votat e qytetarëve. Kemi 70% të qytetarëve shqiptarë të cilët refuzojnë, dhe ne do të drejtojmë pikërisht këtyre qytetarëve. Zonja Grabina, ashtu siç edhe pritej në fakt, tashmë Zoti Basha është kryetari i Partisë Demokratike. Është lajmëruar një riorganizim i të gjithë strukturës së partisë. Nga do të nisë ajo? Dje ka qenë një ditë shumë e mirë, një ditë e bukur dhe një ditë e qetë, sepse u karakterizua nga një proces i qetë. Më së fundmi, demokratët, ato të cilët në fakt dhe e kërkuan, ishin strukturat, ishte kolegji, që do mos dëshmëria e liderit të partisë. Nuk mund të ecë një formacion politik që është një bashkim vullnetar me 100 mendje koka. Sigurisht ka organet kolegjale që marrin vendimet, por patjetër që duhet kryetari. Kështu që dje ishte fillimi i një procesi të organizimit, të riorganizimit, të riformatimit të Partisë Demokratike. Por gjatë fushatës elektorale, ne kemi deklaruar këtë. Zoti Ali Bej e ka bërë të qartë që më njëherë pas 14 majit, procesi rëndësishëm i Partisë Demokratike është pikërisht ky. Zgjedhja e kryetarit. Zgjedhja e kryetarit. Pikërisht në këtë moment padët edhe ndasit me grupimin e Zotit Barit. Zgjedhja e kryetarit dhe riformatimi i organizimit të partisë, e cila është e copëzuar dhe prej 2 vitesh ka qenë në mungesë aktive dhe faktet tregojnë pra që nuk është punuar me partinë me strukturat. Do doja që jo, kjo është më së qartë, po a do të jetë gati kjo parti për të garuar në 2025-ën, për të qenë opozitë vërtet, pse jo për të ardhur në pushtet? Kjo është sfida që na pret, po, cilë është plani, është vështirë. Plani është filozofia tashmë e Zotit Basha, duket krejtësisht ndryshuar në fakt, edhe nga forma, por edhe nga përmbajtja. Nuk e shikojmë më të veshur me kostum e me kollare, po besoj se ta veshë kostumin, po ka qenë domethënë në takim, po në takim me po në terren. Dhe në ambjente të hapura ka qenë më përshtatshme të jetë i veshur sportiv aq më tepër në këtë ditë nxehta a vere, po që në fakt janë dhe shumë nxehta politike. Në absolutisht. Kanë qenë bashkë. Plani i Zotit Basha. Zoti Basha po e ka shpalosur atë planin e tij. Dhe ne do të fillojmë menjëherë në këtë riorganizim. Pra do të ketë struktura të reja të Partisë Demokratike, kryesia. Sot është një mbledhje e kryesisë së Partisë Demokratike në orën 8 dhe do të vazhdojnë në vendimet që kemi marrë, që janë marrë nga kryesia, edhe në mbledhjen e 18 korrikut. Çfarë pritet të vendoset sot? Unë nuk jam pjesë e kryesisë, kështu që nuk është se e di këtë gjë, por me siguri nesër ne do të analizojmë dhe do të shikojmë se cilat do të jenë vendimet që do të marrë kryesia, por pa diskutim është startimi për riorganizimin, sepse nuk kemi kohë për të humbur, kemi humbur 2 vite, i kemi munguar qytetarëve dhe kemi lejuar që kjo qeverisje të vazhdojë të vjedhë shqiptarët. Zonja Grabina, çfarë ndodhi me Zotin Bardhi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike? Një çarje e menjëhershme mbas mbledhjes së famshme deri në orët e vona të natës. Jam e befasuar në fakt, nuk të doja që të kishte ndodhur një mbledhje farse pikërisht 2 ditë përpara procesit të zgjedhjes së kryetarit, sepse kjo ndikon tek demokratët, të cilët mesazhet i marrin nga ato që ne i bëjmë publik apo dhe i drejtohemi. Në momente që mesazhet nuk janë të drejtë për drejta, sigurisht që kjo do t'i konfuzojë dhe siç i ka konfuzuar si në zgjedhjet e 14 majit, edhe në këto zgjedhje tani. Në fakt nuk është veprim vetëm i kësaj jave. Ka qenë një grupim i deputetëve i cili ka mbajtur një qëndrim ndryshe nga ajo që ka pasur Partia Demokratike apo dhe kryesia. Keni ndarë le temi mendimet ndryshme, madje shumë prej demokratëve kanë thënë kjo është demokracia fundja edhe brënda partisë, po ama undërmorën hapa konkretë, e fundit që i vuri le temi edhe kapakun, pikën ishte mbledhja e këshillit kombëtar online,
e cila vendosi mos njohjen e kësaj gare, rrjedhimisht edhe kreun e saj. Ju besoni që ka pasur një mbledhje online, sepse ju nuk e keni parë, nuk keni njohur. Nga ajo që është lajmëruar, por nuk është detyra jonë që ta verifikojmë këtë. Jo, ju dhe duhet ta shikoni, se ne mund të bëjmë deklaratën jo, dhe mund të temi... Jo, për ta parë nuk e pam. Atëhera, pra kjo është në pikpytje nëse ka egzistuar vërtet një mbledhje këshillit kombëtar. Po nëse ka një gjë të rëndësishme që vendimi do të regjistrohet në gjykatë, do të jetë pikërisht ajo që do të vendosë nëse është zhvilluar apo jo, nëse vendimet kanë qenë të drejta. Nëse është respektuar statuti. Teknologjia sigurisht është bërë për të na ndihmuar dhe për të na lehtësuar, por kjo nuk do të thotë që ne të manipulojmë nëpërmjet teknologjisë. Nëse nuk ka transparencë, është ai element i rëndësishëm. Është element i rëndësishëm që ka munguar në politikën shqiptare transparenca. Çdo gjë merret që është në kurrizin e qytetarëve dhe nuk ka transparencë. Tash nëse një mbledhje është e kyçur, e mbyllur, tashmë është në ajër, është online dhe nuk e shikon askush, pse duhet ta besojmë që ekziston një mbledhje e tillë, aq më tepër që bëhet dy ditë përpara zgjedhjeve të kryetarit të Partisë Demokratike, mund të kishte ishte koha e mjaftueshme që mund të kishte ndodhur më parë dhe pastaj ajo që mendoj që është amorale në fakt, është që thirret një mbledhje e këshillit kombëtar dhe ku përfshihen antarët e këshillit, të cilët nuk është më për ne, sepse është 18 dhjetori për Partinë Demokratike, aty ku është legjitimuar një këshill kombëtar. Këshilli i Korrikut nuk është më, pasi aty një pjesë e mirë e antarëve të këshillit janë në një formacion tjetër politik. Dhe nëse ka një përplasje të tillë, atëherë aty janë bërë bashkime dy këshillash, aty janë bashkuar dy sekretarë të përgjithshëm dhe si mundet që të bashkohesh me një këshill i cili të ka legjitimuar dhe sepse ai këshill neve na ka këshilli i rithemelimit e ka shpërfillur dhe nuk e quan nul këshillin kombëtar të Partisë Demokratike të 18 dhjetorit. Pra nuk e di, domethënë ka një paqartësi. Dhe të gjithë si sekretari përgjithshëm ashtu dhe deputetët duhet të mbajnë një qëndrim të qartë politik. Mesazhin do ta japin të drejtë për drejtë. Nëse fshihen pas interesave të tjera, të cilat ne nuk i kuptojmë, atëherë kjo është rast, ne nuk po i kuptojmë në fakt. Zoti Bardhi ka qenë një nga mbështetësit më të flakt, nuk mund të themi, po një nga mbështetësit kryesor të Zotit Basha. Çfarë ndodhi konkretisht? Nuk do doja që Zoti Bardhi të ishte në top. Aspiron për të qenë kreu i Partisë Demokratike, Zoti Bardhi, çfarë ndodhi? Nuk di të them për këtë, por ajo që është e rëndësishme është që pse po pengohet Partia Demokratike që të ketë një kryetar dhe të hyjë një proces i cili nuk pret më. Kemi një keqeverisje. Kryeministri që ndron në pushtet se nuk jemi ne gati, nuk është në ditët e tija më të këqija. Struktura e posaçme antikorrupsion, pra investimi amerikan, tashmë po jep rezultatin që e kemi pritur të gjithë. Ndërkohë shikojmë njerëz më të fuqishëm të këtij vendi, të cilët po shkojnë dhe po largohen, po marrin rrugët jashtë, po i largohen drejtësisë dhe po shkojnë në Rabina, doja të pyesja, vendimi i Këshillit Kombëtar online të grupimit të Zotit Bardhi, do ta dëmtoj Partinë Demokratike e cila tashmë ka edhe një kryetar të ri? Ajo që unë po vërej, do me thënë, me gjithë nuk jam e fushës drejtësisë, dhe po shikoj që po tentohet që të bëhet një penges me procedura. Pra, për të penguar aksionet, vetëm duke i mbajtur peng me procedura. Unë besoj në arsyetimin juridik të Rezart Kësupit dhe të Endrit Sefës, të cilët jo pak herë kanë mbrojtur Partinë Demokratike dhe kanë fituar në ato kauzat e tyre, kështu që ata e kanë argumentuar që le të vazhdojnë, ne do ecim para, sepse nuk kemi asnjë pengesë ligjore. Po pse intereson partia... Zotit Bardhi, kjo vones, kjo... Le temi këtë dëmtimi Partisë Demokratike duke interpretuar le temi statutin. Momente, po, e dëmton Partinë Demokratike dhe Edi Rama qëndron në pushtet sepse ne jemi dhe po ta keni vënë re gjatë gjithë kohës ne stigmatizohemi që po merremi me njëri tjetrin dhe kanë të drejtë në këtë gjë. Fakti është po ndodh. Kanë të drejtë në këtë gjë dhe nga ana tjetër duket si një përpjekje për të lënë edhe grupin tjetër të rithemelimit sepse është ai që ne na lufton, është ai që do ta marrë pikërisht këtë pjesë tonën që është Partia Demokratike që ka kaq kohë që merret do vulën do siglën e tjerë. Duket sikur meqëra fjalat e vulën. Ka edhe një bashkëpunim. Shikoj, ka edhe një bashkëpunim sepse prej kohësh ka qenë bashkëpunimi në lidhje me procesin zgjedhor, si do dali me tjerë e tjerë. Dhe në fakt ai vendimi që ne nuk arritëm dot t'ia dalim në fakt në zgjedhjet që të dilim me 61 kandidat, unë besoj që i ka kushtuar Partisë Demokratike. Unë isha për të dalë me 61 kandidat, sepse ne treguam dobësi.
dhe elektorati na pasi të dobët. Zonja Karabina, duket se shumë vendimet Partisë Demokratike i kanë kushtuar edhe këto po ndodhin shumë shpesh. Kjo që ka ndodhur dje, ky proces është një proces që është ai guri themeli tani. Nga se duhet ta besojmë diçka të tillë. Jo vetëm demokratët, por edhe qytetarët e thjeshtë, si duan një alternativë. Patjetër, qytetarët, pse duhet ta besojmë diçka të tillë? Qytetarët duan shumë gjëra në fakt, duhet thënë, janë bërë gabim, siç e referuat ju zgjedhjeve të fundit. Po. Dhe ne, si shiko, kanë qenë dy mbledhjet të kryesisë së Partisë Demokratike. Ajo modeli që po e Partia Demokratike tani është po i tregon demokratëve dhe jo vetëm që partitë, nëse duan të jenë demokratike, duhet të funksionojnë organizmat brenda saj. Dhe kur ne shikojmë që ka përplasje të autoriteteve dhe të organizmave brenda partisë, tregon që ka pasur defekte në funksionimin. Pra, nëse kryesia merr vendim, rasti i Zotit Bardhi në fakt e vërtetoi diçka të tillë. Nëse kryesia merr vendim, askush nuk duhet dalim me vendimin e kryesisë. Por në zgjedhjet vendore, një pjesë e deputetëve dolën jashtë kësaj vije dhe bën fushat për kandidatët e primarëve dhe deklarojnë dhe sot dhe e quajnë si normale, po ndërkohë kanë shkelur vendimin e kryesisë së Partisë Demokratike. Dhe kjo tregon pikërisht që edhe ne nuk kemi punuar siç duhet në lidhje me atë që është kushtetuta apo ligjshmëria brenda Partisë Demokratike. Nëse ne do ta shkelim, atëherë ne nuk kemi do të referohemi sipas interesave pastaj. Po zonja Karabina, është në krahun e Zotit Berisha, Zoti Bardhi? Unë nuk mund ta them dot këtë gjë, sepse nuk mund ta aludoj. Sigurisht neve analizojmë veprimet dhe pasojat që sjellin ato veprime dhe po folët pak më parë për ngadalësim, për bllokim proceseve. Patjetër që është ngadalësim. Nuk e di nëse është në favor të rithemelimit apo jo, po një gjë është që është pengesë për Partinë Demokratike, që ajo të jetë alternativë. Është pengesë. Në moment që pengohej të zgjidhet kryetari, nuk e kuptoj pse nuk duhet zgjidhet kryetari. Në një Parti Demokratike që i ka munguar demokratëve dhe elektoratit. S'ka kohë më për të pritur. Është tashmë që sot, në darkë me vendimet që do marrë kryesia, do dëshmoj pikërisht tempin, kohën që duhet të shfrytëzojmë për ta bërë gati Partinë Demokratike që në shtator, në javën e parë të shtatorit, nuk e di si do vendosë kryesia, mund të kemi një mbledhje, mund të kemi kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike, sepse kemi nevojë për Këshillin Kombëtar të ri, kryesin, apo dhe kolegjin e kryetarëve të gjithë shka. Do të vendoset sot edhe për fatin e Zotit Bardhi, do tjetë apo jo sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike? Nuk di të them për këtë, do të thonë do presim vendimet e kryesisë. Po për 7 deputetët që e kanë mbështetur atë edhe me një shkresë gjithashtu. Unë e thash deputetët, të cilët janë deputet të Kuvendit të Shqipërisë, janë ligjvënës, në fakt në modelin e deputetit që unë perceptoj, apo çdo kush që kërkon që gjërat të shkojnë mirë, e mendoj një deputet i cili merr përgjegjësi, i shkon deri në fund asaj që ai merr përsipër, është konsistent dhe koherent, kurse si të ndryshojë qendrim. Në 18 dhjetor ka një platformë, ne ju bashkuam të gjithë e pranuam. Kishim mundësi të zgjidhnim, të shkonim me grupin e rithemelimit apo të shkonim po, me partinë e saj. Deputetëve jo vetëm nuk ka të bëj vetëm me 18 dhjetorin, ka të bëj me procesin e zgjedhjes kryetarit. Ata kanë cilësuar antistatutore. Jo, po është i njëjti grupim në fakt që ka bërë dhe përgjatë fushatës ka mbështetur kandidatët e rithemelimit. Madje një nga shumë deputetët shumë prej tyre se në fakt nuk do të bashkohen me zotin Berisha. Ne pranuam të gjithë që do të ecim në këtë rrugtim. Pra, shkëputemi nga e shkuara, krah partnerëve dhe aleatëve, në papajtueshmëri me korrupsionin dhe një parti demokratike që do drejtoj vendin me integritet moral dhe profesional të njerëzve që do të bëjmë pjesë tek ajo. Në momentin që ndryshon, shkel ato vendimet e kryesisë, në momentin që mban një qendrim tjetër, atëherë ti ke përgjegjësinë që ta sqarosh këtë qendrim politik. Nuk mund të fshihesh dot pas procedurave, pas pengesave, jo. Partia Demokratike është një vendim kryesie. Gjithsesi nga ne mund të ketë personalisht shumë vendime. Nëse vendos kryesia, ne jemi të detyruar ta zbatojmë. Dhe kjo nuk është bërë pa qëllim. Nëse çmendet një njeri, atëherë ne nuk mund të shkojmë gjithë mbas një veprimi të një, nuk është shumë mendje. Janë shumë të mira se sa një mendje. Zonja Karabina, doja të të pyesja edhe diçka. Ju, me sa duket, pastrimin, reorganizimin e partisë keni nisur që nga antarët e saj. Keni bërë një kontroll përgjithshëm, le të themi, për të kuptuar sa është numri real. Ato të cilët kanë qenë në lista,
nuk kanë qenë të përditësuar, kanë qenë disa të vjetra, jam marrë personalisht vetë me një piesë, aty ku në zonën ku jam, po. A është ai një numër i vogël, është një numër i ullët për Partinë Demokratike zyrtare? Jo, nuk është fare një numër i ullët në kushtet në cila ne jemi. Pra ne po evidentojmë një antarësi, me një parësysh rrethana zhvillime që po kaloni. Sepse është një antarësi e cila na ka dhënë votat ato dhe qytetarët e tjerë, 104.000 vota, janë ato të cilët kanë qenë në fakt më të kthjellët si qytetar, si demokrat. Edhe të bindur për pozicionin e tyre. Jo thjesht të bindur, por ato kanë besuar që kjo Partia Demokratike është ajo që duhet, është ajo që i përket së ardhmes zhvillimit, sepse askush nuk e ka ditur se si do shkonin deri në fund. Por kanë besuar te kjo. Në vim të kësaj, ka ende rrugë të hapura përsa i përket bashkimit të Partinë Demokratike, do tjetë kjo pjesë e filozofisë së Zotit Basha? Qoftë për grupimin e Zotit Bardhi, qoftë edhe për grupin e ri themelimit. Unë besoj që mund të ketë aleanca, mund të ketë Partia Demokratike. Tashmë nuk ka asnjë shans. Jo, shiko, Partia Demokratike është kjo. Ka rrugtimin e saj, ka platformën e saj, dhe kushdo që bashkohet, sigurisht është pjesë e Partisë Demokratike. Në të kundërt, ata që nuk janë dakord me këtë lloj filozofie të kësaj partie, sigurisht që mund të largohen. Po nëse i bashkohen, kse patjetër që do të hapë Partia Demokratike ka nevojë për njerëz, për mendje, për intelektual. Grupimet konkrete, shiko. E kam dëgjuar shpesh këtë edhe për largimet të Këshillit Kombëtar. Po si mundet, ne kemi në statut. Nëse ti je në një formacion tjetër, aderon në një grupim tjetër, si mund të jesh antar Këshillit të një partie tjetër? Ata janë vetë larguar. Pra, keq përdoret, ka një kakofoni, është e qëllimshme. Qartë. Por që duhet të sqarohet. Pra, kushdo që aderon në një forcë tjetër politike, nuk mund të jetë pjesë e Partisë Demokratike. Sikundër edhe nga ne, nuk mund të jenë pjesë e rithemelimit, nëse do duan të jenë atje dhe s'mund të jenë edhe këtej dhe andej. Të lutem edhe një pyetje të fundit shkurtimisht. Do të jeni gati për zgjedhjet e 2025-s? Unë shpresoj. Unë kam qenë optimist në fakt gjatë kësaj periudhe, kam besuar që nuk ka më kthim pas, nuk ka rrugë tjetër, ne duhet të ecim, duhet të lëm pas disa gjëra. Zoti Basha e ka shpalosur këtë. Ne që kemi qëndruar dhe kemi besuar, kemi të njëjtën qasje, se sigurisht nuk do ta bëj vetëm Zoti Basha. Zoti Basha sigurisht është lideri, vizioni, ai që na drejton, por do ta bëj me atë pjesë e cila qëndroi dhe besoi dhe beson në këto vlera. Do të qëndroi vetingut në politikë, reformës zgjedhore edhe gjatë këtij mandati, le të themi si kryetari i Partisë Demokratike. Kjo është ajo pikërisht sfida dhe vështirësia që ne do kemi. Nëse ne do të themi të tjera dhe do të bëjmë të tjera, jo vetëm që do të zvoglohemi, po edhe mund të rrezikojmë. Kështu që për atë çka themi, si që ne kemi duhet rrezikuar në fakt. Po pra, për atë që themi ne duhet ta bëjmë. Në të kundërtën, nëse ka një gjë që partitë politike sot në fakt ka rënë ai, jo vetëm reputacioni, po njerëzit kanë neveri dhe kanë të drejtë sepse kanë thënë të tjera dhe kanë bërë të tjera. Dhe ja ku jemi në gjendjen që jemi sot. Kështu që ka munguar llogaridhënia, ka munguar transparenca dhe ka munguar drejtësia. Unë uroj që Partia Demokratike tashmë ka nxënë mend. Kjo ishte një periudhë shumë e mirë për të evidentuar cilët janë ata të cilët e vërtet duan të ndërtojnë një parti demokratike të sistemit të vlerave, të meritokracisë, të njerëzve me integritet, të papërfolur për korrupsion. Është evidentuar. Kështu që ajo është tash vetëm organizimi, riorganizimi dhe ecja para përballë kësaj keqqeverisje që vetëm ka dëmtuar Shqipërinë dhe shqiptarët. Zonja Karabina, të falenderoj shumë, ishte kënaqësi. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Mirë, shkëputemi për disa minuta publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.